qëvan fatos Dejda, jam 36 vjeç, jam martuar, më kam një djalë, një vajzë. Marova studimet e larta, master, ekonomi, menaxhim. Kam punu, për shemë, 5 vjetë kam punu menaxher, pastaj punova me tapin. Quhem Besnik Çezma, jam me origjin nga Korça, banoj këtu në Tiranë. Jam i martuar, kam 3 fëmijë. Nga ana financiare, unë në fakt marr një pension 87.000 lek të vjetra nga bashkia. Po në fatin e mirë që më kanë ndihmuar dhe vëllezërit që kam në Itali dhe ata më ndihmojnë her pas here. Përshëndetje, unë jam Besmeregja, jam një djalë 20 vjeçar, vim nga Kosova, komuna Gjakovës. Po jam student, jam në vitin e dytë në fakultetin e AB në Kosovë. Jam banka financa kontabilitet. Unë quhem Kujtim Kullafi nga fshati Letën, rreth i Librasht. Jam krye familjar me katë kalamoj. I pa punë një pension që është rrak 90.000 lek. Ka më vështirë me 90.000 lek. Vetëm drita e cigare për mund nuk dalin. Jo munduar që dhe kalamoj t'i shkolloj. Ti që më shkollë. Se pa mundra i madhe në shpi. Jam 65 vjeç, nga Bultic, Vaqar. Unë jam në duhe të plana, nga Puka, banej në Tiranë. Jam akcentu në moshën 12 vjeqare. Isha fmi nuk e dhja që ishte me në granatë të lujtë, në 97-ën, në të kohët meshme. Dhe aty të lujtë me ta se dhja që ishte dhe ishte në granatë e në plasin në dorë të Tiranë më guë. Nga klasë 6 dhe në klasë 8 kom shku pa proteza në shkollë. Sepse nuk ishte mundësia që të bëja proteza. Jetë shumë e vështirë. Ti esh me një dorë, me një këmbë, është pak e shumë e vështirë. Ta përballosh, po e kam gjetë forcën, me ndihmën e donatorëve të jashtëm, arritëm që të na çojnë në Sloveni, na kanë bërë proteza atje në 2005-ën. Nga jo kohë deri më sot, një fjallë s'ka pas ma donacione dhe s'në kanë qurë përshë. Në vetë mundësit se kena me i bo, se janë shumë shtrejta. Ambotimi i dorës ka ndodhë në makinerit e mishit, ku kam qenë 7 vjeç, para 13 viteve. Po, makineria mishit ka qenë në rrëj ma fikur, kam pa babajnë duke pas tru, pas taj jam munduar dhe one pas babajt, por makineria ka qenë ndezër e rrëjma fikurve, pra ndaj ka orë rrëjma dhe... Ka qenë Elvis Inoqi live me tek misioni për shqiptarët për shqiptarën. Unë kam pas mbo 10 proteza, po kuj këm shku në Elvisin, ka thonë, okej, edhe ti e një mejti. Më thonë, kam ledhe dhe për mu. E falëndarë shumë dhe përshëndes. Në aksident pune, kam humur kamën. Në fresë, dhjetë me sakrificë. Ju po e shikoni që amusie kamë. Këllot mi kamë. Kam 12 vjetë, që jam pa protezë. Në vitin 98, si dohem nga Korenti, rritmi i vulqi. Të riparum nga binë, rranë të thikat e të qënës lartë. Si që isha të vunë sigurisë të qënës lartë, bëna bjullë i qarku, karbonizohen të dy durët. Ti qenë elektricist? Pa, elektricist. Në punë, 3 muaj e gjysë në spital. Herë e parë që ka thonë për të vunë protezë. Aksidenti ka ndodhë nga 99.000 në kufime këto duke kaluar për në Kosovë gjatë një shpërthimi dhe aty e umba. Në Greqi janë protezua për e të pare se në atë kohë këto nuk ishte shumë vështirë. Më baj me në fjallën e një mjeku aty në Athinë, më ka thënë një fjallë, jeta vazhdo,
Tashi tha duhet punosh më shumë tha me mend se sa me kembe me duar siç ke punuar tha se Zoti këto i ka njerëz i jep një diçka, njerëz të merrin diçka. Kur më bën protezën, më ata un kisha nevojë për 3 herë ndrim të protezës. Se u allua kemba me protezën dhe ke nevojë për ndrimin e kallupit që të të bjerë mirë. Edhe në atë kohë unë s'kisha ku ndroja dhe e përdori atë, mirë pa jo më vrau, më bërë një plagë, prej 10 vjetës unë atë plagë, edhe këtu kur kam marrë dhune i zeti një, kur e pa tha orë, tha, besnik, tha, ti e për operim, tha, se të po të merë infekcion kocka, a që vështirë ishte. Një kërkesë me gjithë zemër doja u beja këtyre që investojnë për punën e protezimit tonë, se tash jam shumë aktiv me protezën që kam bërë dhe mund të kryesh çdo lloj pune. Do kisha nevoj të domosdoshme për një vend pune. Aksidenti më ka ndodhë nga diabeti. Nga diabeti, mëllë i mje më blokoj, e shkoj, vizitua, i pushtrua tëri herë në spital për diabetin. A prapë së më bani ma mirë, filloj me më hapi plagë, mundëzi hapi plagë. Thot, doktori thot, do të rrish 3 muaj dhe se të legalizohet smunja, thot, dhe se të adim, thot, se kur ka rrit. Jere në këpoti gishtat, atëre në këpoti shpot në kamës, atëre më këpoti poshë gjurit dhe në fund si për gjurit. Si për gjurit bëra nga ma mirë, ma fundit gangren. Unë ka se kam këpot ka 2 vjetë. Si situatë jere kur kam hi në herën e por në përim kështu, dhe më thonë kam hi pa problem. Se nuk e dishëm se ishe problem, edhe herën e dytë. Edhe herën e tretë hine i qikë ma pak ma shtu, herën e katët kam hi me bicikletë, pak më thamë ato si nështë. Se ti ishë 4 herën më salë, 4 herën për 2 muaj, të rrishë të këputë, në dashtë, a pak, është pak vështirë. Kur i e pa kam, i thërë një fjale, i e si të thush, gati pa jetë. Se si e Zoti me dalë në dritë në djelit, me pa dritë në djelit, mëse s'kam pasë për të e zasi herë. Protezat për më shkanë shumë mirë, për heci shumë mirë, për ambientohëm më ta shumë mirë. Falënderit gjithëve, falënderit i Zetit, falënderit Shqiptarë për Shqiptarët. Ndje më mirë më i qetë, e ndje vetëm pas i kletë. Për shëndet Shqiptarët për Shqiptarët, i falendroj shumë dhe Elvis Naqin, që përkujdesohet shumë për ne njerëzit e pamundshëm. Proteza apo mund të re, do të mësëm të hecik, dhe faleminderit shumë për jush. Punë që ka bërë Rizetin, jam i rilindur. Zoti ju rujt, Zoti ju bekof për çdo gjë që keni bën për ne. Frizim ko pas kohë, dhe ja dalim i zajtin bashk. Faleminderit Shqiptar për Shqiptarët, respekt për hoxhën ndëruar Elvis Naqin dhe për gjithë stafin e ti. Unë sot jam shumë i kënaqur me këta bashkëvujtësit e mi dhe ndjenjë një kënaqësi të veçantë sepse këto janë shumë optimista, janë shumë me kurojë dhe protezat shqyrë Zotit u kanë ra mirë dhe falenderim për këtë punë i përkushtohet shqiptarëve për shqiptarëve të gjithë ku janë dhe në veçanti Fondacionit Firdevs Elvis Naqit dhe Eli Hoxhollit.